Soda eliminon dhjamin tek barku, kofshët dhe krahu, nëse përgatitet kështu. Soda e bukës është padyshim përbërësi më i zakonshëm i përdorur për shkak të përfitimeve të shumta që ka. Ja se si ta përshpejtoni procesin e humbjes së peshës për të arritur qëllimin tuaj edhe më shpejt. Nuk është e vështirë. Sekreti është që të përfshini pak sodë buke në dietën tuaj. Ja një recetë e lehtë që mund të filloni ta përdorni që nga ky moment. Sodë buke me lëng limoni. Përbërësit: një gjysëm filxhani çaj me ujë, një lugë çaj me sodë buke dhe një gjysëm filxhani çaj me limon. Kjo recetë është shumë e lehtë për të përgatitur. Merrni një gotë ujë dhe pastaj vendosni pak sodë në të. Trazojeni mirë derisa soda të tretet plotësisht dhe më pas shtoni lëngun e limonit. Pijeni çdo ditë 20 minuta para se të konsumoni mëngjesin.